ti ke arritur të realizosh këto, por përse pikërisht këto lloj fustanësh, këtë tipologji, sepse edhe këto që ti ke bërë fare i vogël, sa ke qenë 6 vjeç? 6 vjeç. 6 vjeç. Këto janë po të njëjtat, por është me dorën e një artisti të vogël, ëh? Përse pikërisht këto imazhe? Jo, e kam fjallën frimëzoheshe nga dikush, kishe parë në ekrane, ose ndishe një stilisë ose një dizajner të caktuar. Po, ndiqja, për shembull, Valdrin Sahiti. Ah, pra. Okay. Ndiqja, më pëlqeshin shumë fustanet që ai realizonte, dhe kisha shumë dëshirë që të pikturoja dhe unë fustanet e ti. Dhe ti ke pikturuar shumicën e fustaneve të ti, po ke kontaktuar ndonjëherë me Valdrinin? Po, kam kontaktuar. E kam pyetur, i tregova dhe fustanet, tha bravo, je një pikturist shumë i mirë, por kanë thënë, nuk do të thënë, nuk më kanë pranuar, kanë thënë që kur kemi nevojë mund të të marrim. Por që ti, patjetër ke nevojë për të shfaqur këto realizimet e tua, shikoni çfarë kemi këtu.